Si të rrim në saf dy xhamat në namaz farz, por njëri xhamat del imam edhe tjetri është xhamat, ku do të qëndroj, barabart apo do të rri pak më mbrapa? Nëse rrim të dy barazim, shumë mirë. Kjo është më e sakta dhe më e drejta. E nëse dikush rrim katër gisht mbrapa apo pak më mbrapa, edhe kjo lejohet, nuk ka asnjë problem. Pra të dyja janë të lejuara. Argumenti, kur është falë pejgamberi sa se me Abdullah ibn Abbasin, ka netë në safë drejtë. Pastaj Abdullah ibn Abbasin, ose Abdullah ibn Abbasin, me sa me men, është tërheqë pak mrapa. Dhe pejgamberi sa se me ka tërheqë për para, i ka shku mrapa, i ka tërheqë për para, ka shku mrapa. Kur ka marru namazi, ka thonë pejgamberi sa se, po pse netë drejtë, pra si shtërheqë shonë, tha nuk ma bajtë dhe zemra me netë drejtë me pejgamberi sa Allah e Selem. Se si mu duk të trisha drejt me ty, sallallahu alaihi wasallam. Pra e kanë dash, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kanë pas pik të dobët. E kanë dash fort, pa edhe e kanë pas pik të dobët. Ju duk të vetja shumë e ungëllët, që të bojtë të ishte barabart me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E rëndësishme, nga kjo kemi mendimet. Një mendim që thot barabart, duke qenë fakti që pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e tërhiqte, dhe dikush thot mrapa, se pejgamberi sa se nuk i tha këti bon në gabim, e miratojnë dhe primin e ti. Dhe miratimi në heshtje i profetit është pohim. Miratimi në heshtje i profetit për një ngjarje për cilë në është prezent, quhet pohim. Shë që një mendim djetar është ka morë me fjalën Ibn Abbasit, që rritë e katër gisht mrapa, ose i tërheqër, se katër gisht ka argument për katër gisht, po i tërheqër. Dhe pjesa tjetër e dietarëve kanë ecur me origjinën. Origjina është në të barabartë. Siç boni pejgamberi sa sem që e tërhoqi për të në të barabartë me të. E nëse Ibn Abbas ka pas arsye se sa bante zemra trin të barabartë me pejgamberin alayhis salam, ne s'kemi asnjë arsye sot që mos na e bajt zemra me në të barabartë me imamin, se imami jon sot është imam. Nuk ka lidhje me profecinë me pejgamberin.